Televizion.al po Televizion, ja ku jemi së bashku në edicionin informativ të lajmeve. Ka filluar shpërndarja e teksteve mësimore në shkollat nëntëvjeçare në qytetin e Gjirokastrës. Këtë vit të ri akademik risi është dhurimi falas i librave edhe për klasat e 5-ta. Drejtoresha e shkollës Çajupi, Alma Dudumi, ka pohuar se për librat e dëmtuar nga viti kaluar, prindrit nuk do të paguajnë. Në qarkun e Gjirokastrës ka nisur sot shpërndarja e teksteve shkollore për shkollat nëntëvjeçare. Edhe këtë vit tekstet për arsimi fillor do të jenë falas. Risi për këtë vit është përfshirja në skemën e nxënësve të klasave të 5-ta. Këtë të fundit së bashku me nxënësit e klasave të para do të mund të përfitojnë të gjitha librat e reja, ndërkohë klasat e 2-ta, të 3-ta dhe të 4-ta do të marrin libra të rinj por edhe të përdorur. Por ajo që bën problematik për librat e përdorur është fakti se shumë prej tyre janë të plotësuara, duke bërë që nxënësit i gjejnë ushtrimet gati. Drejtoresha e shkollës nëntëvjeçare Andon Zako Çajupi në Gjirokastër thotë se është bërë një kërkesë tek shtëpitë botuese për pjesën e librave që kanë dalë jashtë përdorimit. Për të gjithë librat e dëmtuar, prindrit nuk do të paguajnë. Në shkollën Çajupi këtë vit vihet të re edhe numri tepër i ulët i regjistrimeve për klasën e parë. Deri ditën e sotme janë regjistruar 12 nxënës, por për t'u hapur klasa e parë duhen të paktën 15 nxënës. Nëse numri nuk plotësohet, atëherë prindërve do t'ju duhet që t'i shpërngulin fëmijët e tyre në shkollë tjetër larg banesës. Ne sot do të fillojmë shpërndarjen e librave. Këtu në këtë klasë që shikoni janë librat e arsimit fillor. Risia e këtij viti është sepse përveç nga e paran të 4 që librat janë falas, është shtuar dhe klasa e 5 që do t'i marrë librat falas. Do të procedohet njësoj si vjet, pra prindrit do të plotësojnë një formular me mësuesit bashk për tërheqjen e librave me kartën e identitetit, siç është proceduar vjet e njëjta metodësht. Si vjet kemi një problem tjetër. Në qershor ne i kemi mbledhur librat e vjetshëm nga klasa e parë deri në klasën e 4 dhe mësuesit kanë bërë përzgjedhjen e këtyre librave. Do me thënë, cili libër ka dalë i papërdorshëm dhe cili libër është i përdorshëm dhe është bërë kërkesa tek shtëpitë botuese për pjesën e librave që kanë dalë jashtë përdorimit. Atëherë si do të bëhet shpërndarja si vjet tek fëmijët, tek nxënësit. Një nxënësi do të jepet një libër nga i vjetshmi, që ka qenë e ka përdorur shoku i tij, dhe libri tjetër do të jepet i ri. Pra, tërnimi do të ndodh në shpërndarjen e librave tek fëmijët nga klasa e parë në klasën e 4. E para dhe e 5-ta i kanë tekste të reja, të gjithë do të marrin tekste të reja. Kjo do të ndodh vetëm me klasën e 2, të 3 dhe të 4. Jo, absolutisht jo, librat kanë qenë falas, prindërit nuk kanë paguar asnjë gjë. Edhe tek pjesa e librave të dëmtuar? Po, absolutisht, librat e dëmtuar janë mbledhur, do të mbahen në arkivin e shkollës, në bibliotekën e shkollës, do të qëndrojnë aty. Nuk është bërë absolutisht asnjë lloj pagese për to. A janë të kënaqur prindrit me këtë zgjedhje? Tash dhe unë si prind do desha që fëmia im të kishte të gjitha librat e rinj, po fëmijë do bëhet një libri që nga mësuesit është nxjerr i përdorshëm, është një libër shumë i mirë që mund të përdoret nga fëmijët që vinë pas. E njëjta gjë do të ndodhë edhe në vitet e pasme. Deri në këtë moment që po flasim, regjistrimet e klasës së parë me dokumenta, sepse që të bësh regjistrimin në klasë së parë duhet të kesh certifikatën dhe certifikatën që kanë marrë këta si rezultat i mbarimit të parashkollorit. Me dokumenta të rregullta kemi 12 veta. Ndërsa të thëna që do vinë deri në fillimin e shkollës, besoj që do të na shkojë numri deri në 20 fëmijë për klasë parë. Të gjitha institucionet arsimore janë udhëzuar se si do të veprojnë me mbledhjen apo grumbullimin e teksteve që janë përdorur gjatë vitit të kaluar, ndërsa klasat e para do të furnizohen çdo vit shkollor me libra të rinj falas dhe nuk do t'i dorëzojnë ato në përfundim. 80% e teksteve mësimore të përdorura dhe 20% që do të porositen të reja do të ndahen në përpjesim të njëjtë, thuhet në udhëzimin e Ministrisë së Arsimit. Ditën e djeshme pothuajse në të gjithë vendin është përkujtuar shenjtërimi i Nën Terezës duke zhvilluar aktivitete nga më të ndryshmet. E kundërta ndodhi në qytetin e Gjirokastrës, ku nga ana e bashkisë nuk është organizuar asnjë aktivitet në shenjtërimi. Ditën e djeshme ishte dita e shenjtërimit të Nën Terezës, e cila është një festë zyrtare që prej vitit 2016 në shumë qytete të Shqipërisë janë zhvilluar aktivitete të ndryshme, por ajo çka bie në sy është në qytetin e Gjirokastrës nuk është kryer një aktivitet i tillë. Ditën e djeshme ishte dita e Nën Terezës, por në qytetin e Gjirokastrës, ndryshe si në rrethet e tjera të Shqipërisë, nuk është kryer asnjë aktivitet edhe pse kanë kaluar 24 orë. Në një telefonat me zotin Ilir Lluri, ai shprehur se po aktivizohen në 75 vjetorin e çlirimit dhe ende ne nuk kemi asnjë përgjigje nëse është kryer në institucione të tjera ndonjë aktivitet në lidhje me këtë ditë. Shenjë Tereza është shembull i jashtëzakonshëm i misionit të hershtur e të pareshtur të bamirësisë, dëshmitare e paharrueshme e dashurisë,
që gjeti shprehjen e vet konkrete në shërbimin e vazhdueshëm ndaj vëllezërve e motrave më të varfër e më të braktisur të botës, pa dallim e pa përjashtim race, feje, kombësie apo përkatësie shoqërore. Spitali rajonal Omer Nishani në qytetin e Gjirokastrës mirëpret pacientë nga i gjithë qarku për të marrë shërbimet e nevojshme. Qytetarët të pyetur nga Al po Televizion për kushtet dhe shërbimet e këtij spitali janë shprehur se duhet të bëhet ndërhyrje për përmirësimin e shërbimeve dhe shmangjen e burokracisë. Spitali rajonal Omer Nishani, i cili ndodhet në qytetin e Gjirokastrës, mirëpret her pas here pacientë të cilët vijnë nga të gjitha rrethet e rajonit jugor, Gjirokastër, Tepelen, Përmet dhe Sarand. Pavarësisht kësaj vihet rresorollatja burokratike që pacientët pësojnë për shkak të shërbimeve të kufizuara që ky spital ofron. Qytetarët shprehen se i vojnë shumë këto pasoja, sidomos oraret e zgjatura të pritjes për të vizituar, gjë që vjen si rezultat i personelit të pakët që ky institucion disponon. Si u duken kushtet aktuale në spital? Mos e pjet fare. Duken kushtet aktuale në spital? Se kemi spitale ne? Kemi spitale? Duhet jenë më mirë. Në çfarë aspekt, në çfarë pjesë për shembull? Aspektin që të bësh një dokument për një librezë shëndetësore, duhet të vish vërdall gjithë ditën e pa të short të mbarosh. A jeni Jo, nuk jam ankuar. Është mendimi tim. Problema ose një hall të duhet të bëj librezë për shëndetësore, duhet që ta mbaroj sa më shpejt. Jeni të kënaqur në përgjithësi nga shërbimi spitalor? I kënaqur, kështu i kënaqur janë, po duhet janë ca gjëra mangësira që duhen bërë. A keni qëndruar për shumë në radhë për një vizitë? Kam qëndruar edhe 2 orë. Aktuale në spital. Spitala për i bret, qash kënaqur më shkon. Thot i merr në farmaci jashtë, thot i merr ilaçe dhe biri këtu. Po prisni për shembull kur vjen doktori ose prisni shumë gjatë vizitave në pritje për mjekun? Presim që kemi atë. Edhe bëra dhe i vriti njëra atje. Janë 3 kardiologë. Të 3 rinë në pavion dhe së murë të rinë presin të ambulancë. Edhe bëra dhe me shkrim atje, i thonë që pse s'ka mundësi që një kardiolog të presi vizitat për poshtë edhe 2 kardiologë në pavionin. Po justifikojnë, jo ka analizat të ndryshme, jo bëhet ajo, jo bëhet kjo, edhe rrinë njerëzit nga ora 8 deri në 12 në 2 sa të mbaroj radhë. Po qëndrove atje, mund të rish edhe 2 orë. E kanë në ora vinë në orën 10. Ka 10 avete në 11, 12, pa 20 erë një ditë. Edhe plot ishim atje. Tash është të mund të them që jemi të kënaqura se ja dashti unë i vërdall jam plak tash do më dërgon tek hodo privati do jam privatëm ashtu. Dëgjoj. Po tjetë për mua një mjek tjetë edhe i përcjell të gjithë. Po këtu jam bërë shumë e për lume dhe hajde gje se kush është i pari e kush është i dyti. Spitali rajonal Omer Nishani, vitet e fundit fal një fondi të konsiderueshëm, ka kaluar në rikonstruksion, por përsëri plagët e së kaluarës, për sa i përket ambienteve të brendshme, ndihen ende, siç është lagështia në pjesët e tavaneve dhe mungesa e theksuar e karikeve që vjen në shërbim të pacientëve, për të pritur radhën e vizitës. Veç kësaj, një problematik tjetër është mungesa e medikamenteve në ambientet e brendshme të tij, gjë të cilën qytetarët detyrojnë t'i blejnë ato në farmacitë e tjera, duke shpenzuar nga xhepi i tyre. Ky institucion, pavarësisht situatës në të cilën ndodhet, është i vetmi në rajonin jugor që i vjen në ndihmë dhe shërbim pacientëve. Pse nuk jetojmë dot në komunitet, ka qenë tema e diskutimit e vendosur në emisionin Mirëmëngjes në Al po Televizion ditën e sotme. Qytetarët kanë telefonuar në numrin e kontaktit dhe kanë pohuar se banorët apo dhe të gjithë shqiptarët nuk janë të një mendimi për zgjidhjen e një problemi të caktuar. Ndjekim materialin e përgatitur nga gazetarja Elena Tara. Ditën e sotme në emisionin Mirëmëngjes është trajtuar tema pse nuk jetojmë dot në komunitet. Ky emision vjen çdo ditë pranë qytetarëve të Gjirokastrës dhe jo vetëm. Në telefonatat e mbërritura gjatë emisionit, banorët e rrethave të Gjirokastrës janë shprehur se për shqiptarët është e vështirë të jenë në një konkluzion të njëjtë dhe në problemet e hasura në zonat ku banojnë është e pamundur të ngrenë së bashku me një mendim të përbashkët. Shqiptarët nuk jetojnë dot në një komunitet për shkak se jemi mësuar që të jemi të pavarur, të jemi të, si të thosh, të mos punojmë si gjithë të tjerët. Janë shumica ata kërkojnë që të rinë dhe qetë, të pastrojnë vetëm atë vendin e tyre, përret shtëpisë, përret pra do pastrojnë vendet të cila u përket vetëm atyre, pra ju po thoni se nuk jemi të aftë të grupohemi të gjithë së bashku për një problem i cili mund të jetë i të gjithëve dhe jo vetëm i një personi. Po,
është e ka marrë këtë të paktën, por nuk është se do të pasojmë të gjithë, nuk është të thosë një të pasojmë vetëm vendin ku jetojmë ne atë vjesë shumë 100 metra katror apo 20 metra katror dhe pjesa tjetër le të pasojmë të tjerët. Po rruga, po pjesa tjetër që është janë tokat, që hidhen mbeturinat. Po këto mbeturina nga vinë, a nuk vinë në duart tona? Se jemi ne që do të mjedisim, dhe detyrimisht do të mësojmë që të jetojmë në komunitet dhe më pas të mbajmë pasër ambientin, jo vetëm ambientin që e jetojmë, po gjithë ambientin që na rrethon. Në ratë të para, ne shqiptarët ashtu jetojmë do të në komitet për arsye se janë disa tjera, infrastruktura edhe këto të tjera të mungojnë shumë, duhen e plakuste që janë sidomos dritat që akoma nuk po i kemi me mungesat që ta akoma njështë këpute njërë ikin edhe kjo bëjnë që shqiptarët nuk jetojnë do të në komunitetën njëri tjetri tani janë e ca kustet të tjera tjera. Ka një infrastruktura më duhet, kjo është e tëra që shqiptarët në njërë mërditen. Infrastruktura, kjo është e tëra. Unë mendoj sepse shqiptarët janë në këtë mënyrë, e shikon kur për gabim dhe bon, që kur ka ujtyre politik, dhe kur gabon nuk e ngrinë zëri. Kupton? Në gjithë të cilën, mendoj se është e gabuar, dhe pse është problema. Me njerëzit të kenë të ndërgjegjësojnë shqiptarë që vëshillohemi, unë mendoj se ditën që ti të votove dhe ditën që ti merr detyrën, unë me ty dhe pse të kam votuar, dhe pse jam simpatizanti tënd, duhet jem opozitari numër 1. Që mendoj unë që të jetim për para, në të kundërtën e shikojmë është ka ujim politike, e shikoj që po shkelet me rrugë, një hapësirë publike, një diçka që nuk pasrohet mirë, disa kësa të vjedhura, disa kështu që këto janë për ditë që i digjem në lajme tuaja, televizion, të tëra që gjeni preku dhe ju si Televizion.al, po që unë për shëndes në atë qyteti përmetit, po unë mendoj se pikërisht këtu qëndron. Dita e pare punës është opozitar me atë që ke votuar. Nuk ka atje retorika politika ose simpatiri kryminore apo diçka që mund të jetë këtu në komunitetin tonë, në qytetin tonë, është një diçka që mendoj që janë gabimet që këtë i të qëlluar. Gjithsesi, ju dhe uroj sukses në televizionin tuaj dhe virë është që problemet tona edhe tuar kur ashtu të vini të bëni më të zhvërë edhe qytetin tonë. Nuk po komuniteti që nuk bashkjetojnë, janë parti që nuk bashkjetojnë me qështoj që vetë populli dhe atërve. E kuptona? Që atë që vdje jemi të krishtë, të musliman, ortodoks të tëra po jo bashkjetojnë shumë jetë. E kupton? Po jo kupton. E po masërëve ka mu kapi, po që të krymi me dinim. Po kjo temë nuk ka përfunduar këtu, pasi edhe në bulevardin 18 Shtatori, qytetarët kanë shprehur opinionin e tyre. Problem tjetër ajo, nuk është se ka të bësh me komunitetin, komuniteti ka shumë probleme. Jo, ajo ka të bërë në radhë parë me dikasteret për kace që janë për atë punë, që paguhen për atë punë, që të sensibilizojnë njerëzit që ta bëjnë. Svaret nga ne e mua betën. është një puna asaj ko 5, në qofë se nuk e mbledh qobani, tu mbledh anë, dhe ajo ikën nga të doj qeqi. Se kemi zemrën të keqe, jemi shpirt qenë, nëse duham kurret e tjetër, ne s'duham vetën, po s'deshe tjetër nëse s'do vetën. Ne nuk bëjmë se ka shumë arsye që nuk bëjmë në mendë barbate. Njëna ka përqarë politika, duke shikoj të madhi, edhe në familje si kur ta ketë, po të shikosh të madhi i ka përqarë në familje, edhe të tjerë janë të përqarë. Kështu që duhet bëjë propaganda në të gjithë që të bëjmë bashkë, pase neve shqiptarë që jemi mësuar, kemi dalë në një regjim të ital, që jemi mësuar me këto, jo ti, jo unë, jo lartë, jo poshtë, po këto në fakt i bën ligji i bën përpara, ligji ta dikton që të gjithë do shkojnë këtu thonë. Të gjithë do shkojnë këtu dhe ligji detyron bëj atë që duhet, që të jetosh në komunitet, jetosh me gjitonin, me institucionin, me drejtorin, me shokun, me mikun e të gjitha. Këto i bëj. Po një herë duhet ligji, pa ligj vetë atë. Të jetosh në komunitet është një zgjidhje mjaft e mirë, jo vetëm për një person i cili mund të ketë problemin më pranë se dikush tjetër, por për të gjithë, sepse duke jetuar në komunitet, ne jemi më pranë njëri tjetrit dhe mbështesim më të mirën në çdo aspekt. Me ditën e sotme është zhvilluar takimi zgjeruar i Partisë Demokratike për qarkun e Gjirokastrës. Në këtë aktivitet kanë qenë pjesëmarrës krerët e dekëve të Partisë Demokratike, ish deputeti Tritan Sheu dhe njëkohësisht koordinatori për qarkun e Gjirokastrës, Ervin Saljani.
Demokratët në Gjirokastër janë në fazën finale të riorganizimit të strukturave vendore në prag të rithirjes së aksioneve të opozitës në vjesht. Sot është thirrur aktivi zgjeruar i Partisë Demokratike për qarkun e Gjirokastrës për të analizuar të gjithë veprimtarinë e deri tanishme të strukturave vendore të Partisë Demokratike në 7 njësitë vendore në qark. Dy përfaqësuesit më të lartë nga PD qendër përgjatë gjithë kësaj kohe kanë qenë pranë strukturave demokrate për të organizuar proceset përzgjedhëse tek to dhe përgatitjen e bazës në prag të organizimit të protestave madhështore në vend kundër qeverisë së Edi Ramës. Ish deputeti i qarkut të Gjirokastrës, Tritan Sheu, para strukturave vendore demokrate ka pranuar se masakra zgjedhore e qeverisë së Edi Ramës është ndërkombëtarizuar dhe çdo veprim i kryer nga ajo në të kaluarën ka marrë përgjigje në duhur prej kancelarive perëndimore. Ju të gjithë lexua dje dhe pat me interesim padyshim raportin final të OSB-e Odirit për procesin zgjedhor, në thonjza zgjedhore, për farsën zgjedhore të 30 qershorit. Më qartë dhe më mirë sa më nështroshin problemet. Antikushëmshmëria e atyre zgjedhjeve. Asgjësimi i votës së lirë që bën ato zgjedhje, të ashtuquajë ato zgjedhje, nuk mund të kishte. Pavarësisht një kunajës që kërkon të hedhë kryeministri apo lakejt e tij, edhe sot në mëngjes, duke dashur ta simplifikojnë çështjen, thjesht disa element teknik të reformës zgjedhore, nuk mund të kenë sukses. Problemi është shumë i thellë. Problemi është kushtetues, problemi është i fatë e demokracisë shqiptare, problemi është i rreziku të instalimit të Shqipërisë të një despotizmi, problemi është ai që kërkon mobilizimin e të gjithëve ne për të kundërvënë ti grushi shtetit i cili po avancon në vendin tonë. Dhe grushi të shtetit mund t'i kundërvihesh vetëm në një mënyrë. Grushi i shtetit mund t'i kundërvihet vetëm një lëvizje e madhe popullore, ashtu siç ishte lëvizja jonë e dhjetorit, e fortë, goditse, shkatruse, për ata cilët duan të nxjerrin dhe po nxjerrin Shqipërinë nga shinat e demokracisë. Ndërsa koordinatori i Partisë Demokratike për qarkun e Gjirokastrës, Ervin Saljani, shpreh se Partia Demokratike në Gjirokastër gjatë kësaj periudhe ka zhvilluar proces të pastër organizimi çka është bazë e fortë për sfidat e pritshme elektorale që po trokasin për të bërë ndryshimin e pritshëm. Për fatin e mirë, apo jo vetëm për fatin e mirë, po për shkak të angazhimit ton të fort, për shkak të strategjisë ton të nisur në 16 shkurt, e cila kishte parashikuar të gjithë elementet dhe të gjithë ndodhit që ndodhen gjatë kësaj periudhe, po vjen nga dita në ditë në përmirësim. Shumë prej jush kanë dëgjuar llokoqitje të ardhura nga çdo lloj. Shumica e tyre nga ana e qeverisë, nga mediat e qeverisë, nga propagandustë të qeverisë apo nga njerëz tjerë të cilët nuk kanë ide, po kanë inate, të cilët ju i keni plotësuar shumë. Pra, kanë thënë dhe ç'nuk kanë thënë gjatë gjithë kohës, zgjedhjet, jo zgjedhjet, ndodhi kjo, ndodhi ajo. Ja pra, ç'a kemi thënë deri më sot? Edhe pra këtu del shpreha që e vërtet apo non, por nuk anon. Doli një raport të strukturës më të specializuar për zgjedhjet. Edhe nuk mund të thuhet e bukur është se sot nuk mund të thonë dot që jo më është opozitës, jo më është opozitës, jo më ndodhi raporti kështu, jo më nuk ndodhi ashtu, se deri dje e përdorin raportet apo deklaratat e ambasadorit OSB-s apo të përfaqësuesve të OSB-s si vërteta. Kështu që pa diskutim që edhe ne i kemi marrë si tilla dhe sot me raportin e OSB-Odirit gjithë Shqipëria e ka parë që në këtë vend nuk ka pasur zgjedhje dhe as votime të krijuara dhe të lëna në dorë të një njeriu vetëm, të një partie të vetme, ku vetë ishin numërues, vetë votues, vetë kontrollues, vetë njerëzit që çonin nuk kanë mundur dot të bëjë zgjedhje. Dhe zgjedhjet apo votimet ashtu quajtura të 30 qershorit janë thjesht një lojë kalamajsh mes Partisë Socialiste, e cila ka dështuar edhe të mbulojë vjedhjet, jo më vetëm që t'i vjedh, po t'i mbulojë vjedhjet me personat që kanë vetë. Kështu që në këtë kuptim ne jemi në një ditë që duhet në çdo zonë, në çdo cep, me çdo antar partie në radhë parë dhe pastaj në çdo qytetar që të themi që zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe lokale bashkiake njëkohësisht janë shumë afër dhe duhet përgatitemi dhe të jemi gati që nga ky moment.
E ndërsa kreu i Partisë Demokratike në Gjirokastër, Dasho Aliko, ka vlerësuar organizimin e këtij aktivi si shenjë e qartë se demokratët në Gjirokastër janë në pararojë të ndryshimit të pritshëm në të gjithë vendin. E gjithë strukturët Partisë Demokratike të Qarkut Gjirokastërës për të bërë një analizë të gjithë të punës që është bërë nga 16 shkurti e deri më sot dhe për vazhdimin e aksionit opozitar për të ardhmen, deri në zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Partia Demokratike pones motorët për një organizim të ri dhe për përgatitjen për zgjedhjet e parakohshme të pushtetit vendor dhe të pushtetit qendror. Të gjithë ne pam raport në OSBE-s, të gjithë qytetarët e Gjirokastërës janë dëshmitar se si ke pjesëmarrja në votime, me sa vota ka dalë sot kryetari i emëruar i bashkisë dhe si gëton në gjithë Shqipërinë. Dhe tani ndryshojmë natyrën e informacioneve tona dhe ndalemi tek një lajm që na vjen nga sporti. Zhvillimet e reja në kampin e Luftëtarit. Pas largimit të trajnerit Televizion.al vetëm një ditë përpara nisjes së kampionatit, drejtimin e Gjirokastritëve e mori drejtori sportiv me detyrë Klodian Duro. 3 javë në kategorinë superiore u luajtën brenda 7 ditëve dhe Luftëtari nuk mori asnjë pikë, duke mos pasur një formë të duhur për kampionatin, teksa përgatitjet kishin nisur me vonesë. Ditën e djeshme Panorama Sport mëson ekskluzivisht se drejtuesit kanë vendosur që Klodian Duro të rimarrë sërish në pozicionin e drejtorit sportiv. Ndërkohë stërvitja për lojtarët bluzinj është drejtuar nga Nerita Novi dhe Arbër Bistri. Vetë Klodian Duro sqaron këtë lëvizje teksa për gazetën thotë se po kthehem në pozicionin që kisha, atë të drejtorit teknik dhe jam në kërkim të një trajneri të ri. Bashkë me drejtuesit menduam që ta drejtoja unë ekipin, megjithëse iku trajneri një ditë para fillimit të kampionatit dhe nuk kishim kohë, pasi për një javë luanim 3 ndeshje. Tani po ri në rolin tim dhe po kërkojmë trajner tjetër dhe shumë shpejt do të vendosim, ka pohuar Duro. Ky është edicioni informativ i lajmeve këtu në Al po Televizion. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen që na kushtuan, ndërkohë që ju lënë shoqërinë e programeve tona në vijim. Bashkë mirupafshim.